Argita Berisha nuk ka shprehur ambicie politike për t'u angazhuar më shumë në Partinë Demokratike, por nëse në të ardhmen do të dëshiroj, rruga për të është e hapur. Kjo është ajo që deklaroi jati i saj Sali Berisha në një intervistë televizive, duke përsëritur kështu qëndrimin e mbajtur edhe më herët pasi fjalimi i zonjës Maltezin, kuvendin kombëtar, troi që vëmendjen e gazetarëve dhe jo vetëm.